Po, deklaratë një vajzë në vushtri. Si cilësoni së pari? Shka, unë jam i vjetën në politikë dhe na kemi vepru edhe ne në këtë variant, po kemi vepru duke bërë propagandë kundër Serbisë. Edhe vajzha ime ka recitu në përtubime në Evropë, sa kam qenë në Zvicër, edhe kanë recitu fëmijët e tjerëve, edhe ka recitu fëmijët, po them, edhe Tavni Deharit që tani është në vetëvendosje, se kemi qenë bashkë, kanë recitu fëmijët e Mustafa Xhemailit, kanë recitu dhe kanë këcy dhe kanë këndu edhe gratë e shokëve, sepse kështu kemi qenë të organizu dhe kështu është dashur mjo mush menën atyne që s'kanë besu atër në lirinë e Kosovës. Por kjo vajza, se kjo është e manipulume, ja ka mësu nana ose baba, ose e ka ushtru dikush me recitu, është këtë problem në veti kjo. Por ajo që ka leju vetëvendosja me u recitu kjo virsh, edhe me përhap këtë helm, po them, helm i helmatosun, që prek çdo njeri normal në Kosovë, është krim, nuk është ky krim që duhet më marrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Është krim i cili duhet fort ligji me u marrë me të. Nëse ne i armiqsojmë fëmijët tonë që shkojnë në të njëjtën shkollë, i armiqsojmë me zveti, ta mërmenja që ata kur të rriten, do të mund të shkojnë një klasë bashkë, ata rrehen për çdo ditë me zveti. Dhe kjo, po e thjeshtësoj, kjo propagandë kaq e tmerrshme, kaq jo njerëzore, kaq jo humane, kaq jo normale, kaq nga njerëz të papërgjegjshëm, njerëz që paraqiten që e duan këtë vend dhe se duan fare, sepse na kemi një shtet të së drejtës, kemi një shtet me institucione të ndërtuara të drejtësisë, e kemi shtyllën e drejtësisë të ndërtuar, kemi prokurorit, kemi ligjet, kemi rregullat, dhe kush ka bërë, s'jam kundër që të merret masat ndaj çdo njërit prej nesh. Por nëse mendojmë se ne do të linçojmë njerëz dhe do të dalim t'i pushkatojmë, ajo është e kundërligjshme. Se kjo ftesë për pushkatim të njerëzve. Në qoftë se është vrarë dikush, ata që kanë vrarë kanë emën e mbi emën dhe duhet me jetu. S'jam kundër që të jetojnë dhe të zbulohen të gjithë. Por jo me i quajt njerëz të partive tjera,